Nëse e ke mendu në që do këtë një pushim all inclusive me Sharr Travel, hajde bu ta tregojmë prej fillimit. Unë edhe shoqja jam e ngushtë unë nisëm prej Orikumit drejt Bonitës në Golem. Udhëtimi me autobus, mbritja në hotel, check-in edhe direkt me pa dhomën ku kemi mi kalu ditët e ardhshme. Mas ne fillon pjesa më e mirë, pishina, plazhi, shezlonat edhe all inclusive që do me thonë ushqim, snacks e pije krejt ditën. Darka mbrëmje ditën me zetit e pishinës edhe krejt që ka na duhe e kishim brenda hotelit. Për ndryshe prej momentit që nisësh, stafi i Sharr Travel ju rrin gati gjatë krejt udhëtimit për çfarë do pyetje, kërkesë ose ndihmë që ju duhet, e keni dikon që kujdeset direkt për juve. Bonita është një prej atyre veneve ku shpejt fillon me u ndi se në shpi, atmosfera e ngrohtë, plot pushues prej Kosovës edhe krejt qëndrimi organizohet me aktivitete të ndryshme, plus kur jo all inclusive dita është goxha thjesht. Mëngjes, drekë, darkë, snack, pije, pishinë, plazhe, shezlona, krejt përfshime. Një këshill për meje, kur don me shku me pushu, zgjedhë një pushim ku për një ma pushon, kur s'ki nevojë me mendu ku ki me hungër, ku me shkua, çka me organizu, po i ki krejt gati. E pikërisht për këto, Sharr Travel është miku yt më i mirë i udhëtimeve. Kështu që Sharri kujdeset për detajet, ju veç merrni personin e duhur edhe shijoni pushimin.